Ndërkohë në Prishtinë, grupe protestuese shkërkuan sot uljen e çmimit të energjisë elektrike, por edhe siç u tha transparencë të kompanisë që ka privatizuar shërbimin e shpërndarjes dhe furnizimin me energji elektrike. Faturat e energjisë në Kosovë, që u shtrenjtuan dy herë gjatë vitit që lan pas, kanë nxitur pakënaqësi dhe kanë rrezikuar debatet rreth problemit të vjetër të vështirësive për furnizimin e qëndrueshëm të qytetarëve me energji elektrike. Nga Prishtina njofton korespondenti Leonat Sheu. Policia e Kosovës arrestoi tre persona gjatë një proteste përballë kompanisë për shpërndarjen e energjisë elektrike në Kosovë. Protesta është organizuar nga klubi politik i studentëve me mbështetjen e një grupi organizatash joqeveritare në shenj pakënaqësie me çmimin e energjisë por edhe procesin e privatizimit të kësaj kompanie. Protestuesit bën thirrje për të mos paguar faturat e energjisë derisa siç thanë Fitim Saliu e Durim Jashari nga klubi politik nuk plotësohen kërkesat e tyre themelore. Tri kryesore për fillim janë një është ulja e çmimit të energjisë elektrike. Kosova ka energjinë më të shtrejtë në rajon, edhe pse vendi më i varfër në rajon në Evropë. Kërkesa e dytë është kthimi i tarifës së lirë ditore. Aktualisht Kosova i vetmi ndër vendet e pakta në Evropë që nuk ka fare tarifë lirë gjatë ditës. Ka veç tarifë shtrejt, na kërkojmë me këthy gjatë ditës, sa në vikende me uhejt shkejt, sepse kështu në gjithë Evropa. Edhe kërkesa tret, prej tri kërkesa kryesore, është qarimi i opinionit, një transparencë publike, se kush është pronari i ri i Keskës, si që mundi me po në vend artes, kompanija në rënë emrin, është Keskët hashme, ko nuk qarohet kush është pronari i ri, vetëm për flitën disa emrat biznesmenve vendon. Na ju pojmë tiri shtetarve të zonës, mase paguni rrymën elektrike, sepse nuk jeni të e pagu rrymën elektrike, po pa e pagu një hajnin. Kemi me shëndru këtu, e për 4 orë, qytetari Kosovës nuk ka më vijës të pakusën. Mirë për na, nuk do të ndalimi me kaqë. Kërkesat jënë pa negociushme. Kompania për shpërndarjen e energjisë elektrike e njohur me shkurtesën KEC nëpërmjet një komunikate nënvizoi se çmimi i energjisë elektrike nuk është përgjegjësi e saj, ndërsa siguroi protestuesit për siç thuhet transparencë të plotë dhe përpjekje për të siguruar furnizim të qëndrueshëm me energji elektrike edhe në ditët e ftohta të dimrit, kur vendi përballet me vështirësi në prodhimin e energjisë elektrike. Shërbimi i shpërndarjes dhe furnizimit me energji elektrike është privatizuar në qershor të vitit 2012 nga kompania turke Limak dhe Çalik me një çmim prej 26 milion eurosh. Që atëherë në Kosovë janë zhvilluar shumë debate rreth procesit të privatizimit që është kundërshtuar nga një pjesë e partive politike, por edhe organizata të shoqërisë civile të cilat kanë kritikuar çmimin e ulë të rritjes dhe çmimin e lartë të energjisë që gjatë vitit 2014 është rritur dy herë nga rreth 5%. Furnizimi me energji elektrike është një ndër çështjet më të diskutueshme që nga përfundimi i luftës, prodhimi varet nga dy termocentrale të vjetruara e të mbajtura keq, njëri nga të cilët do të duhet të mbyllen deri në vitin 2017 me që bie ndesh me standardet për prodhimin e energjisë. Tashmë po mbushën 10 vjet që nga fillimi i hartimit të projekteve për ndërtimin e një termocentrali të ri me qymyr linjit, fillimi i ndërtimit të të cilit ende është në proces ofertash e negociatash, që përveç tjerash përfshihen edhe nga shqetësimet për çështjet e mjedisit. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.